Jaz skor njeri kup, vupiš dokat za nas, vse ti čo. Vse ti čo. Čko? Pa ljube. Se si kap kipa digitra, ne pa ljube. Jaz se škrk. Pa digitra, ne? O, në nejote ke këtu, už dëk digitra. Čakaj kjo pusa, pa vjen në nejote, pa shdukat za nas. Pa tam që pa vjen, pa ti shka pëndër këtu, pëndër. A i ka do me bojë sotë në isana shka? Jë, ja njësi se lion vatë që tash, re! A, ti vjetronin e televizionin! Pa, dhe, pa! Ja, o mëse lëp! Se qa? Qe ho! Kështë e nuna jeme me mas punës. Pa? E, ju kishë përzi me iPhone, ta kesh me najt, në vand të iPhone-it u habitë ka marë. Qe që shtë pa habitët me lënë iPhone-in këta? Ty! Nëllë, qëta? Rujo! Se qëta shdo të mjanis me njona? Shka mjanis me? Lojma? Që lojme? Ju pëse së këqyri lojme këtë njejt? Seriozat? Oni dhe po më së bëjnë nërvosi, së jo laj ki shtohë mi zgjerë. Shë qërë që janë? Shë qërë që janë? Ty s'pa je gjerë dita shpe pa rrugove, shën qa me bo veç më tranu vetë. Shdo së atë ka i kaj serial pe ki me po? Pa që pani dhe? Pa këqyri tash janis. Pa të që tash janis e pletë? Ko, ko, mazi janis, kjo India? Ta në shili janis këte turki, edhe janis kjo serioli tërk. Cëllën me këqyr, knejt e India e kam plan gësa të rëllin kësër. Knejt ka turki, aja ka me linë, pa tut në këte e klinë ato e vrasin. Qa ta e kam? Në halë kom rati një të, në halë kom rati. Uff, në pas ke mundësi me zgjellë, e joj fisnike. E zgjellë, ja këto është, ato reprisë, ja këto është, ato reprisë. Pa te? A ki bo buk nesa? Pa që shka që ti kuhin ka? Ma në kuhin pa ho, pa a ko me hongër? Pa ka dhe shka që ti e vur këqera në frigidera t'i kona, haj që ka? A ki bo nesa? Pa që s'kom po shka zgjell që ti? Më zgjell? Pa që shja, haj! Lu, shka e më zgjell? Pa! Shka të më pëlqen? Pa, lu, shka në hamam, dhe e që të hongë, të hongë. Që? Që? Loj me pa. Loj! Oj! Në furë s'pa s'ka ku gjo? A në dhe më s'po është në furë, ka në frigider për këqë? Në frigider? Pa! A zërë reprisa ko ka në furë? Allah, si me durë të huja, si njeri mësë me ditë shpet vetë me këqyrë. Allah, hombre! Frigider më e më tha me këqyrë. Për këqyrë dhe? Qëtë jetë? Ko mara puna në frigider pas ka vish pasull? A një dhe pasull ko? Që ka po? A ka o gjell tjetër? Jë, ka pasull! Pasull? Pa! Pa të jam dha që ko me zgjell? Pa dhe me zgjell ko? Po pas ka vish pasull? Pa dhe pasull? Po që shkur ka vish pasull, shka me zgjell? Ko me zgjell? Ti ki me zgjell? He? A pa do me hangë? A për dëmë mës me hongë dhe s'kev. Rujo se pja njësër jonë, ja njësi. Rujo në ki pas ma më mirë, shumë. Ha? Desh, ma e mikrofonin?